U themelua 400 vite më parë, në vitin 1624, pranë një burimi me ujë të ftohtë, aty ku banorët të ardhur nga të gjitha zonat e Shqipërisë nisën të ndërtonin një jetë të re larg pushtuesve osman. Kjo është historia e fshatit të njohur turistik të Dardhës, i cili këtë vit ka festuar 4 shekuj nga krijimi i tij. Zanafirta e datës të vitit 1624 u ndërtua pranë një burimi me ujë të ftohtë i cili quhet burimi i Joros. Gjatë vitit 1932 Dardha u bë një qendër e lakmueshme, turistike, klimaterike dhe argëtimi. Dardha është origjina e shumë personaliteteve të quajtura të shtatit, administratorisë, politikës dhe kulturës. Dardha ndodhet 20 kilometra në juglindje të Korçës. Ai është një fshat malor i vendosur në një grop ndërmjet kodrave të Shën Pjetrit, shkëmbi të Vjeshtës dhe disa kodrave të tjera. Prej vitesh është kthyer në një atraksion turistik, pasi ofron një klim ideale, ajër të pastër, të pasur me oksigjen, gjë që e bën të preferuar gjatë gjithë vitit. Gjatë 400 viteve të ekzistencës së këtij fshati, Dardha ka njohur një histori të pasur, duke u dalluar në shumë aspekte. Natyrisht që 400 vjetë nuk e bëjnë Dardhën një fshat të lashtë. 400 vjetë janë 4 shekuj, pra një, jo një periud shumë shumë gjatë. Me gjithë atë, historia e këti fshati është jashtëzakonisht shumë e pasur. Ky fshat është një fshat i veçantë, si thash, me diçka magjepse në të. Ndryshe nuk shpjegohet se përse rreth 400 vite më parë në këtë vend të fshehur, thellë, mes malesh filloi të popullohej. Ata që erdhën këtu braktisën vendbanimet e tyre, braktisën jetën e tyre të mbarshme për të jetuar të lirë nga dhuna e pushimit otoman. Dhe këtu në këtë vend ata bashkë me lirinë gjetën malet e larta, kullotat, pyjet e gjelbra, ujrat e ftohta dhe arën e pastër. Ata erdhën nga gjithë Shqipëria në këtë vend, erdhën nga Himara e Kruja, erdhën nga Voskopoja dhe Sulje dhe nga shumë troje të tjera shqiptare. Këta njerëz kishin një gen rebel, përjetuan në harmoni me njëri tjetrin, me fshatat rrotull. Ata krijuan familjet dhe komunitetin e tyre dardhar. Fillimisht Dardha ishte një vend mbietese, por banorët e saj kishin tradita e kulturës shumë të pasur, të trashëguar nga trohet nga ata vinin. Prandaj fshati u zhvillua shpejt. Dardharët fillimisht merrishin me shfryzim në pyjeve, nga ka dalë dhe shpreja me sopatën e dardharit, por dhe me trekti, ishin më angos që restëgji të mirë drukë dhënës e tjerë. Me kalimin e kohës, fshati u shndrua në një vendbanim të zhvilluar. Po ju hap disa fakte. Në vitin 1888, fshati kishte 400 shtëpi, 1454 banorë dhe 3 kisha. Në vitin 1768, dardharët kishin hapur shkollën e tyre të parë në gjuhën greke, mbasi Shqipja nuk lejoi nga perëndoria otomane. Megjithëse shkolla ishte në gjuhën greke, greqishtja mbeti një gjuhë e huaj për dardharët. Vite më vonë, në 1917, dardharët hapën shkollën e tyre shqipe. Në 1839, u ndërtua kisha e Shëngjergjit dhe vendosja e kombanës lejua vetëm në vitin 1862. Gjithashtu në fshat u ndërtuan tubacione prej balte për të sjellë ujin e burimeve në nën çezma të fshatit. Pasi i mbjetoi perëndorisë otomane dhe islamizimit për pothuajse 300 vjet, dardharët nuk qëndruan më të fshehur në fshatin e tyre mes malesh. Banuesit e saj ju drejtuan emigracionit për të kthyer përsëri në fshatin e tyre me më shumë dije, me më shumë kulturë dhe më shumë mjete financiare. Në emigracion, dardharët dhan kontributin e tyre të paçmuar për pavarësinë e Shqipërisë nëpërmjet pjesëmarrjes aktive në shumë organizata shqiptaro-amerikane, në kongrese manastirit dhe në organizma të tjera. Ata do të bëheshin iniciatorë apo do të kontribuonin në themelimin e organizatës Besa Besa në SBA, napjen e gazetës Kombi e para gazetës Shqipe në Shtetet e Bashkuara, në krimin e organizatës Vatra, që i bashkoj shqiptarët në Amerikë, në publikimin e gazetës Djeli, në 1909, e cila ishte gazeta e parë në gjuhën Shqipe, që kërë me një program të qartë për autonomin
e Shqipërisë nga Perandoria Otomane. Me ndihmën e shumta nga dardharët në emigracion, ushtruan kaldrëmet në fshatin Dardh, u ndërtua rrugë Sjellsi, u bën rruga Dardh Korç dhe u ndërtuan shumë shtëpi të bukura në këtë fshat, që do i kishin zili edhe shumë nga qytetet e më të zhvilluara të Shqipërisë. Gjithashtu në vitin 1924 u ndërtua shkolla, e cila ishte godina më e bukur e fshatit. Kjo godinë 100 vjeçare ka vlera të mëdha, jo vetëm për fshatin, por edhe për tërë qarkun e Korçës. Fshati i Dardhës e ka marrë që herët emërtimin e një zone turistike, pasi që para luftës së dytë botërore në këtë zonë kanë ardhur për të pushuar personalitete të kohës. Midis dy luftrave botërore, fshati me magjinë e tij mori më shumë zhvillim dhe u kthye në një nga qendrat turistike më të njohura në vend. Atje vinin të pushonin personalitete të kulturës shqiptare si Lazgush Paradeci, Vangjush Milo. Tundimin e për të pushuar në Dardh nuk i shpëtuan as motrat e mbretit Zog. Gjatë luftës së dytë botërore, Dardha si me magji i shpëtoi djegjes dhe shkatrimit. Shumë nga ju e dini historinë. Një autokolon gjerman u futi në fshat për të bërë terror dhe për të djegur fshatin mbasi Dardha ishte një qendër e qetave partizane. Por gjermanët u befasuan kur panë në fshat që banorët flisnin anglisht, kur panë burrat dhe grat dardhare të veshura me mjaft elegancë. Nuk dihet kultura e Dardhës apo magjia e saj e stepi komandantin gjerman që të urdhëronte djegjen e fshatit. Akoma në fillim të viteve 60, Dardha ruante magjinë e saj të plot. Një udhëtar, emri i cili është Albert Mahuzier, është kineas dhe shkrimtar francez. Mbas udhëtimit në Shqipëri ai shkroi një libër i cili shkruaj u publikuar në 1965 dhe titulloi Shqipëria hap kufit. Ku ndërsa përshkruante gjendjen e zymt të gjithë vendit, ai e krahasonte Dardhën me fshatat e bukura të Zvicrës. Dardha ka lënë shenjën e saj edhe në arsenalin e pasur të kulturës shqiptare. Ikonografët dardhar, plot 24 të tillë, kanë qenë të njohur jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj. Edhe fotografët dardhar kanë qenë mjaft të njohur duke fiksuar zakonet, kulturën dhe pasurinë shpirtërore të Dardhës, e cila sot është një trashëgimi shumë e vyer. Personalitetet e njohura të gjitha fushave, të cilët janë nga Dardha, janë aq të shumtë e kanë punuar e kontribuar për të mirën e vendit gjatë viteve. Pasardhës të tyre, por edhe të tjerë banorë të këtij fshati, të cilët prej vitesh jetojnë e punojnë jashtë vendit, nuk kanë munguar në këtë festë të 400 vjetorit të themelimit të Dardhës. Njëri prej tyre është edhe violinisti Jani Papadimitri, pasardhës i familjes së njohur Zengo. Ndihem shumë emocionuar, është një ditë shumë e veçantë se të mendosh që në këto 400 vjet është bërë një histori shumë e madhe këtij fshati. Dhe neve do më thënë kujtojmë ata të më pashmi tanë, do më thënë, nga të cilët kemi rrjedhur, është me të vërtet një me emocion jashtë zakonshëm. Edhe organizimi është shumë i bukur, njerëzit kanë ardhur me dashuri edhe nga Amerika, nga Boston, nga Chicago, do më thënë, unë kam marrë nga Kanadaja, do më thënë, unë mblodhëm, nga kam mbledhur, si të thua është Dardha, në festin e saj, jam, do më thënë, pasardhës si piktorëve, po prindrit tanë na vënë për muzikë, do më thënë prapë në art jemi. Mund të them që ata kanë qenë të kënaqur, sepse mund të them vetëm kaq, që Vangjeli, ky është i mëgjysh, ky jo vetëm që ishe shumë i dëgjuar si ikonograf, po punimet e ti i kanë marrë deri në Moskë dhe Petersburg, në atë kohë, që ishin vërtet shumë të bukra. Ne mos harrojmë që në Muzeun e Artit Mesetar, janë 150 punimet e ti. Në më thënë është më prodhin tari nga të tërë. Vangjel Zengo Papajani. Se tem Papajani, se është baba i ti, Jani Papajani Zografi. Që edhe a i ka qenë fotograf, ndoshta mund jetë fotografi shqiptar, se Marubi ka qenë në origjinë italiane. Kështu që tu jemi, mamaja këtu, është tezja këtu.
Organizatorët e kësaj feste jubilare të fshatit Dardh janë shprehur krenar për historinë dhe traditat e vyera që i kanë lënë paraardhësit e tyre. Është një festë jubilare sepse kanë kaluar 4 shekuj që lanë histori, tradita, kulturë, njerëz të devotshëm, njerëz të paharruar. Dardha nxori ikonograf nga ky fshat, ikonograf që lanë ikona të përjetshme dhe që janë akoma në muzeun në Sjetar, dhe këta ishin nga të parët piktorë që kishte Shqipëria. Mes tyre mund të kemi familjen Zengo, Zdrullët edhe shumë të tjerë që kanë lënë një histori të jashtëzakonshme. Mes tyre kemi edhe shumë profesor, historian, vajzat Zengo që janë të parat piktori që janë nga Dardha. Emrat janë të pafund, mund të themi shumë emra, por rëndësia është që këtu Dardha vazhdon vit për vit që të mblidhet në këtë shesh, që është midis komunës, shkollës dhe kishës, që janë simbolet e Dardhës, dhe kjo dit ishte një homazh për të gjithë ata breza që kaluan dhe në lanë këtë kulturë. Dardha ka qenë turistike që në vitin 1938, tani popullësia si kudo në botë, fshati nuk ka më banor dhe njerëz, por ama historia mbetet ajo që ka qenë dhe brezat janë duke kaluar në përmjet familjes, në përmjet gjithë ardhjes këtu her pasere. Si sot këtu kanë ardhur shumë fëmijë nga Amerika për herë të parë që s'kanë ardhur ndonjëherë, vetëm për të njohur themelet e shtëpive të babalarve, të gjyshërve dhe të sërgjyshërve. Dhe kjo është ajo që e mban traditën e Dardhës. Një lajm i mirë ka ardhur nga kryebashkiaku i Korçës, Sotiraq Filo, kur foli për investime që do të zhvillojnë edhe më tej turizmin në këtë zonë. Në fakt, ne si korçarë mburemi me traditat tona, me atë se çfarë kemi dhënë Shqipërisë, po kur mburemi për Korçë nuk është se mburemi vetëm për qytetin, po mburemi edhe për shumë prej fshatrave të bashkisë Korçës, të zonës Korçës, që kanë një traditë të jashtëzakonshme. Dhe një prej tyre është padyshim edhe Dardha. U përmend këtu një datë, mjafton vetëm data 400 vjetori themelimit të një fshati apo 100 vjetori i ngritjes të shkollës në këtë fshat për të kuptuar rëndësinë e këtij fshati, po unë dua të përmend edhe të gjithë ato breza, të gjithë ata individ me origjinë nga fshati i Dardhës që janë shkolluar këtu dhe pastaj kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm jo vetëm në Korçë, por edhe në qytete të tjera Shqipërisë, në Tiranë, por edhe jashtë vendit. Fshati i Dardhës është një fshat i cili ka një komunitet të jashtëzakonshëm i cili jeton edhe në shtetet tjera, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shembull, ku pavarësisht se janë shkëputur prej shumë vitesh, po ruajnë atë nostalgjinë edhe dashurinë për fshatin e tyre të Dardhës. Kështu që një falënderim për të gjithë ju që pavarësisht se ku jeni, pavarësisht se ku jetoni, ku jepni kontributin tuaj, e keni vëmendje edhe syt nga fshati i origjinës. Më duhet të them në fund që jam shumë i kënaqur që në bashkëpunim me fondin shqiptar të zhvillimit kemi disa projekte shumë të rëndësishme për të lidhur fshatrat e Devollit Cipërn, Dardhën, Sinicën, Qytezën, Arzën, Nikolicën, fillimisht me një rjet rrugor dhe pastaj për të zhvilluar pastaj bazuar mbi këtë lidhje, mbi këtë ndërlidhje edhe produkte shumë të rëndësishme turistike, dhe unë besoj që turizmi do të jetë e ardhmja e ekonomisë të këtyre fshatrave. 400 vjetori i fshatit Dardh përkoi edhe me 100 vjetorin e çeljes së shkollës së parë shqipe, si dhe me festën e Shën Marisë. Të gjitha këto evente kanë bërë bashk dardharët, pavarësisht ku jetojnë. Ata shprehen mjaft të kënaqur që kanë mundur të vinë dhe të shohin rënjët e tyre. Jemi me origjinë nga Dardha. Të parët e mi, gjyshi, së gjyshja, mamaja, apat e para i kanë hedhur në Dardhë. Kështu që neve kemi ardhur me dy misione, para një që të traditën e Dardhës dhe të trashëgojmë edhe ke breza tonë, dhe të mos në mos në zhduke tradita, por edhe dyta në thret zëri brëndshëm që në kanë lëmë prindrit tanë, edukata që në kanë dhënë ata neve për Dardhën.
Darda ka qenë një vend i bekuar nga, dhe është i bekuar nga perëndia, nga natyra, por edhe njerëzit e Dardës janë shumë fisnik, dardarët. Po the Dardë, ke thënë më shumë se sa Korç. Unë lindur dhe rritur në Tiranë, se kështu ishin kushtet kur krijuan familjen prindritan. Po këtu vinim për të parë ku kishte jetuar dhe ku kishte prehur eshtrat, gjyshit e gjyshja ime. Se vitet ikin dhe ndryshon. Dhe tash neve vim më të mallosur, sepse takohemi edhe mbas 30-40 vjetë. Takova mbrëm shokun e klasës time, që kam mbaruar në Tiranë. 40 vjetë kisha. Sot Darda feston 400 vjetorin e krijimit. Unë jam vajzë dardare dhe nuk mungoj asnjëherë te kjo festa. Nga dashuria që kanë dardarët për Dardën, këtu ka gjithçka lëviz, është kënaqësi, vinë turista, vizitorë, me përshtypjet më të mira. Ndërkohë, kjo është, unë jam krijuese prej shumë vitesh, nga 2005 kam botuar librin e parë, dhe këtë libër e kam dedikuar Dardës. Pjesa më e madhe e shkrimeve është për Dardën. Për gjithë impresionet e mia, mallin tim, nostalgjinë, kujtime të njerëzve që nuk jetojnë më. Kjo ekziston, është një libër sikur është krijuar si me puzzle. Në të njënë portrete burrash, grash, pak nga njëri, pak nga tjetëri dhe kryojt përshtypja e një dardari ose e një dardare. Dardarët që kanë emigruar në Shtetet e Bashkuarat Amerikës kanë ngritur aty një shoqat, në përmjet të cilës jo vetëm mundohen të mbajnë gjallë traditat e zakonet e vjetra, por edhe të punojnë e të kontribuojnë për zhvillimin e mëtejshëm të fshatit. Në unë të Dardë kam majtë 6 vjetë, se nga Dardë është familja ime, nga fisik tona dhe fisik Melka. Ndryshimi Dardë në zvite nga vitin vit po përmirsohet, nga vitin vit po shtojnë gjëra të reja. Ka akoma shumë për të bërë dhe mesazhi për gjithë dardarët, gjithë shqiptarët, që vjen nga dardarët e Amerikës, se unë ata përfaqësoj, është që të gjithë bashkë mund të bëjmë çdo gjë. Një i vetëm nuk bën çdo gjë. Po të gjithë bashkë e kthejmë përmbys. Darda duhet bëhet një fshat turistik modern, duke ruajtur vlerat kulturore dhe autentike të dikur të fshatit, së bashku me këtë, si të thuash, modernizmat që kanë ardhur sot. Është bëhet. Edhe e vjetra, edhe e reja bashk, kam shumë mundësi që t'jenë së bashku. Sepse edhe atje ku jemi, shikojmë gjërat të vjetra të Amerikës, jo kaq të vjetra sa Darda, kuptohet. Por që janë përshtatur shumë mirë ambientit atje ku janë. Një gjë do t'ju them, atje shikoni dy flamurë. Flamurin shqiptar dhe flamurin amerikan. Do me thënë, Dardha quhet Amerika e vogël. Amerika e madhe është atje. Unë jam brezi i tretë i dardharëve të familjes time, të cilët emigruam në Amerikë. Gjyshi im Costa Amerika emigruan 1910. Babai im Janko Melka 1994. Dhe unë jam i tretë i brezit, djali im ka lindur në Amerikë, është i vetmi Melk që ka lindur në Amerikë. Të tjerë Melka ka lindur në Shqipëri. Dashuria për vendin të bën që të gjesh rrugët. Ku ka dëshirë ka dhe mundësi. Mundësia gjehet. Për herë të parë në këtë fshat, ka ardhur edhe Kori Lira, nderi kombit, si dhe këngëtari Bledi Polena, të cilët kanë dhënë një koncert për të pranishmit. Thank you.
turistët që vinë në Dardh mahniten nga rregullësia e planimetrisë së shtëpive, arkitektura interesante dhe pastërtia shembullore nëpër rrugët me kaldrëm. Kohët e fundit, hotelet apo shtëpitë pritëse të cilat ofrojnë shërbime turistike janë shtuar. Ata ofrojnë kushtet dhe komoditetet e kërkuara që nga tradita dardhare, por edhe hotele bashkohore me 3-4 yje, ku vizitori do të gjejë të gjitha komoditetet. Për ata që pëlqejnë aventurat, Dardha ofron disa shtigje për shëtitje, e më pas nuk mund të lesh pa provuar edhe gatimin karakteristik të kuzhinës dardhare. Ata që nuk e kanë vizituar ende Dardhën, pa dyshim kanë humbur diçka, por nëse e vizitojnë, me siguri do të rikthehen sërish.